Së është herë aport që emisori pësoqën me bashkimit Evropian për dialogun në Kosovë-Sërbi, Mirës Lajçak, bën deklaratat të tila. Ai sot e dha një të përafart dhe ishte gogja kritikuese. Madje, ai në fakt t'inglu edhe pak shantajuese. Kjo ndikoj të edhe partitë opozitore që të kjetë reagime dhe i kësaj deklarate. Zoti Lajçak, jazuri dherën kryu ministrit kurti sot qysh në orat e parat e ditës. Takimi me sti dhe kryministrit të Republikës nisi në orën 7.30 të mëngjesit. Zoti Lajqa ku paracitë dhe para medjeve ku të se qka biseduan me Zotin Kurti. A i tha se kanë diskutuar hapët e rales të më të tjeshen për takimin e arshëm të nivelit të lartë të dialogut, si dhe si do t'ja bëjnë me aktualisht ku kanë betur qështjet rrëth drof statutit të asociacionit pas kësaj ai siç e din tashmë siç ka raportuar lajmi net vizitoi edhe komunën e Mitrovicës së Jugut gjithsesi kryetorin e saj zotin Bedri Hamza megjithatë duhet përmendur faktin që deklarata e zotit Lojçak pra ajo ku tingëllon shantaz i pastër duhet ose bisedime ose mund të ketë konflikt është kritikuar edhe nga ish kryeministri zoti Mustafa megjithatë të çojmë fillimisht fjalë për fjalë çka tha zoti Lojçak sot qoftë para gazetarve, çoft edhe përmes paraqitjeve sociale që i bëri për të konfirmuar takimin me zotin Kurti. Erdha të diskutoj me kryeministrin Kurti dhe zëvendës kryeministrin Bislimi rrugën përpara drejt normalizimit pas takimit të 2 majit. Është e rëndësishme që ne kemi kuptuar çfarë sekuenca e hapave dhe ne kishim një diskutim të rëndësishëm në të gjithë aspekt. Të njëjtin diskutim do ta kem nesër edhe në Beograd, tha Lajçak. Ajë të regojë që përveç kësoj, polet të kënë kuptuar qartë që janë bërë hopët e më të tjeshëm janë bërë të ditë, ndërkështë kjo dhe të shijet edhe në takimin e 15 majt, pra të hënën që po vje. Ndërkështë Zoti Mustafa reagoj duke kundështuar ashtë për këtë deklarat, ndër tjera shështoj. është një deklarat jo diplomatike, ndërmjet normalizimit dhe konfrontimit ka shumë rrugë variante dhe alternativa. Draft statut i dorzuan në Bruxelles nuk është bazën normalizimit. është një pamflet që s'kas një lidhe me marvesh në vitit 2013 dhe me dokumentin për parimet e vitit 2015. Kujtojnë faktin, Zoti Lajqa kritikoj edhe vendimin, ashtu si që kritikoj edhe beja vendimin e Kryministrit Kurti për shkarkimin e ekipit menagjues. Kujtojnë kjo ekip menagjues proloj një draf statut që si që e apostrofoj Zoti Kurti në pa pajto shmërit të plot me kushtetutën e Republikës. Të hënën bëhet takimi mes krye negociatoreve, pra zotit Bislimi dhe Petkovic të Sërbë. Si do të rjedhin dherat, mbetet të shihet.